Ariola I kthehet ashpër Donaldit, I e shumë I papjekur. Mbrëmjen e djeshme ka shpërthyer një debat I ashpër mes Ariolës dhe Donaldit. Duket se të dy kanë patur shumë rezerva kundrejt njëri tjetrit, ndonse më parë kanë patur një marrëdhënie shumë të ngushtë. Ariola I shpreh Donaldit se ai është shumë I papjekur dhe flet gjëra të cilat nuk I mendon dy herë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ndërkohë, ai ka thënë se Ariola flet për çart për shkak se nominimin nuk e ka bërë mirë kësaj jave.